Përshëndetje të nderuar shikues të Televizionit Publik të Kosovës dhe Televizionit Shqiptar. Përshëndetje për gjithë ju nga diaspora që po ndiqni emisionin Udhëve. Këtë javë emisioni Udhëve do të trajtojë problematikën e përdorimit të drogave në Kosovë. Në vendin tonë çdo ditë më shumë po rriten shifrat e përdoruesve të lëndëve narkotike, ndërsa mosha e përdoruesve sapo vjen e po bëhet edhe më shqetësuese. Në hulumtimin e gazetares Kaltrin Rexhepi do të sjellim 2 rrëfime ekskluzive të 2 të rinjve që janë përdorues të narkotikëve, si dhe për herë të parë do të flas njëri nga shpërndarësit e drogave në Kosovë. Ai do të tregojë se si e blen dhe kujt ja shet, sa është e lehtë të shitet dhe të blihet droga në qytetet tona, kush janë blerësit e tij dhe si sigurojnë ata të hollat. Ndiqeni hulumtimin. Targeti ju kryesor është kopja e droga ndryshme. Pej 2-3 meter të natë. Dëshira për të provuar një ndjenjë të re, për të eksperimentuar, për të qenë pjesë e grupit, të rinjë sot po i shtyen të fillojnë përdorimin e narkotikëve. Fillimisht veç një cigare marijuan, pas një jave dhe një tjetër, derisa brenda ditës detyrohen të konsumojnë deri në 4-5 cigare që të arrijnë efektin e dëshiruar të drogës. Mosha shumë e re, ndonjëherë edhe prej 12-13 vjeç, fillon të ndikojë edhe më shumë të këta, që të fillojnë përdorimin e drogave edhe më të rënda deri tek kokaina. Në rrëfimin e 2 viktimave që ne kemi intervistuar, duke u mbrojtur identitetin, tregojnë se si filluan të përdorin e edhe të bëhen të varur nga drogat. Ata rrëfejnë se si ndikojë të këta mos kujdesi familjar, që të jenë të lirë të dalin të blejnë e edhe të përdorin lëndë narkotike, ndërsa veprojnë në forma të ndryshme për të arritur të sigurojnë doza që ju nevojitën, duke mos përjashtuar edhe vjedhje në shtëpisë së vet. Unë kom fillu për moshës 13 vjetë, do më thonë, mu ka shty se jem rrit në rrugë, do më thonë, jem rrit me një vend ku një mes ka posa së familja kujdes, në ashta shumë për mu edhe tash mu ka shty qaja që kom net të në kohën jashtë, edhe kom pos në ashta edhe punë tani edhe me qasi njerës. Po, jem ka në klasë 6, do më thonë, jo rregullisht, po pas një kohë kom vazhdu, do më thonë, për ditë e kom pos me pi, edhe tash kom bo, do më thonë, 16 vjetë, hale jam të e pi. Nuk e di tash, kur e kom përdorë, do më thonë, nuk kanë për mu që më ka bo muni shumë mirë, edhe tash, kur më ka lëshu, se di, nuk e kom pas në ashta problem, po kur u bo pak marrë shumë kohë, abedel, që kom met pa të, që atëherë kam fillu krizat ku mu ka dosh pa tjetër me shku me gjithë dikon një, me bo, me vjedha, diçka me bo, që me pas për me konsumu, edhe që ajo është e kjesë që e soj, dhe me thonë, krizat që të kopë, që së nërëm pa të kërqysh. Çfarë lloj të drogës ke përdorë? Unë kom përdorë vish marion, bari, dhe me thonë tjere të të na. Kjo është, me thonë, qelë si drogës që i thujnë në na, se me këto fillën edhe tani vazhdojnë të tjerat, se kja të shënë deri të tjerat. Sa pare tu ka ndashtë për një ditë mu furnizu me të lloj bari? Po, gjithë shysh, ashta qysh të konë rasti, po, këtë shuma që është që do të me ble ato pa tjetër është 5 euro,
Na ato i bojmë ka herë, apo dyqysh edhe nëse si kemi i bojmë, po ka herë ndodhe dhe i kemi na qëllojnë ose diçka, po ku nuk janë, do të patjetër më bo për ta. Patjetër do. Po tash është kur do me thonë rritë doza, kur ty nuk të mjafton një cigare në ditje me pi, kur ty do me thonë ti vazhdon ma shumë, se cilën herë ma shumë me pi, edhe patjetër që ti je veç në ta mua dhe s'munësh pa ta. Do me thonë, përdorimi i tepër të bën edhe ndoshta edhe më smjani efektin, e tani me lypsh se cilën herë ma shumë. Sa kohë të fillu të me lypë ma shumë me cigare në ditje? Ka një vjet, mas një vjeti që kom fillu, është e sigur që kom pi shumë ma shumë tani edhe nuk më ka bo kur gjo dhe kom lypë efektin gjithmonë ma të ranë. Që kjo tani, kur jem konë në stop në ta, tani jem linë problemet në familje, ato, këto. Ma vun tani kam morë vesh familja, qa kom bo, që shën konsenet. Edhe jem një tani edhe shumë kesh, apo din kom pas probleme shumë me familjen, kanë qitë për shpis, jem dollë kom vjedh, kom bo shumë sene, për me konë në efekt soj edhe për me najtë me to. Kur të kanë vrejt familja, që kanë vrejt efektin që ti jetu konsumu diçka, jetu nuk kja i gjallë ty nuk ka një vogël që s'ke përdorë drogët e qka ti? Po tash ka fillu më vrejt dhe më thonë kur unë nuk jem konë shumë aktiv rreth familjes, rreth shpijes, se kam po që nuk jem ofër tyne. Edhe ka dole kam po që edhe kanë kuptu që jem të e përdor. Ma kanë zonë të shpia, kur jem konë ashtë në tesha, më kanë kontrolu ose diçka që po di edhe kanë gjithë barin në gjeptemin, edhe kanë folë me mu me mënyrë shumë agresive, apo kupton, që ato tani u konë probleme maj madhe dhe do më thonë, sa një maj keq që mundet me ndodhi një thmije me prind vetin, me pas shumë probleme derisa dhe me dalë thmija për shpis. Kështu. Ti thash që ke vjedh. Po. Pas pari shpinë, shoshnin, ke dalë ke vjedh dhe qytet, për me siguru 5 euro me ble 1 gram. Po, vjedhja parë u konë s'pëdi, nashta sakt bish e di që mas pari kena fillu dhe me thonë me shok, me vjedh ku kena mujt në market ose diçka dikon, me siguru diçka që kena mujt me shit, edhe me këtym pare që me shku direkt, me shku të njeri që e ka, e posedon me shku me ble, edhe me përdor. Ka pas shumë rastën, s'po di nashta sakt në një rast, po ka pas edhe të shpia, ku vetën e prindit tem ja kum qelë kuletën edhe ja kum marrë dëtima 2-3 euro ose diçka, për me shku mu bo bash me shok, mi bo bash paret edhe me shku me ble. Tash t'ja jetu e përdor hala barin? Tash barin, do me thonë, jo vetë se barin që jam të e përdor, po tash më ka shty barin ashta në rrugë matë në dhaja që me përdor edhe tjetër sen, edhe është një diçka që me bari ku më fillu e tash nuk e di as vetë ku përfundoj, nashta kanë me ardhë koha, se di, a vedin, shumë për doza edhe matrona, ku më përdor mas barit edhe kokain, shumë sene, që kjo është efekti saj, a vedin që të bën, jo veç në të, po edhe në tjera të sene. Do me thonë, në qytetë tonin, pijet shumë, qatë shumë sa, ma shumë se sa që s'pijet. A vedin, ka njerëz ma shumë që e përdorin, se sa që nuk e përdorin. Që është bëni në kontakt me shqicit e marijuanës, shqicit e kokainës? Po shumë e thjeshtë, shqicit rina për porqe, na për kafe, rinë venet caktume ku mune me di që shkojnë konsumust, edhe shumë e thjeshtë me gjithë, në stil vrejen, aja dijen. Që shivreni jo? Po shumë thjeshtë janë nashta pak për trupit, pak ma të lodhën vrejen se cilë që e përdor duket pak ma i lodhën në pamje, s'po di. është e thjesht një përdorus, nashta ka këtu të na qas shumë shprendas tyne, so që edhe vinë të lutin, veç nëse të shë diçka me sy që pikëshyre ose diçka, vinë të lusin tojna apo dënë me ble. Sa është shprejnit, sa po marrin në shkolla, sa kanë shasje me ble në zonët e shkolla, të vetë të rego që e ka në zonës? Po tash ka herë edhe, apo din shprendarësit po janë edhe nga proburat shkollës, u bo shumë e thjesht, apo dyqysh. Aja nuk është diçka që, apo din, çdo kush që dënë me përdor, mundet me dalë, nashta veç një shetitje me bon qytet edhe mundet me hasë në shumë shprendarësa. Në brenda shkollës, a ka të ndodhur me ble brenda objektit shkollës? Jo, më ka ndodhur nashta edhe me përdor brenda shkollës.
jo diçka tjetër. A kam vrejt në herë të tim së më dhënë së të tu? S'kan mujt me vrejt kur, se apo dyshysh na rujt kena ditë mu gjinë, apo dhe në ato situata dhe nashta edhe ka herë si na shku shumicën e rastën, si na shku në shkollë kërë na konë ndikim cona. Apo dyshysh, na ka bo edhe mu largu pak edhe për shkollës edhe me met në ta, apo dyshysh këtë bëm për vete, tash ma herët që të bëm për vete. Sa gjatë ke mujt me najt pa përdor, pa e marrë asë në Po qërë tash shambull kur nuk e kum pi edhe kum thonë s'po du me pi, në kum pas qas shumë nervoz edhe qas shumë stres, depresion, qas që u do është abëder me bo problem me dikon nëse diçka kum thonë ma mirë për pi se me bo problemin me dikon, abëder se mu ka do këshi mu po më qëtësën, se orë tani koha mo dikur kur nuk u konë une që e kum pi për qef, po e kum pi për nevoj, se s'kum pas share për e pi, se kone nevëshme. Thonë në shmuj me lonë nëse jam halin që të rrëthemin. Dhe më thonë nëse unë dalë dikun tjetër diçka formoj një jetë të re ose diçka në ashta muj me lonë. A mo që të nëse jetojnë që të vend që qytet, është shumë problem se ku dalë unë i takoj njerëzve që e përdorin. Për të ardhme nuk e di, dhe më thonë shkollë s'kum kry, s'kom kur farë profesioni, më kalon në rrugë dhe më thonë që atu ku kum vazhdu, që atu më kalon. Tash ashta vjen dita që marrëm diçka për vetën, shola dhe kem shef, nuk jam që du me met të në kohën me ta dhe më thonë të letën me përdorë, po nuk kem, se di, s'kem përkraje për kërkujt me bo diçka dhe vetë. Kjo viktim nuk është vetmja e cila ka filluar të përdorë drogën qysh në moshën 13 vjeçare. Njëri tjetër ka filluar vetëm nga kurreshja për të provuar një herë e tash është varur nga kjo substancë narkotike. Po, unë kom fillu dikon rreth moshës 15-16 vjeçare me përdorë marionën. Do më thonë nuk kom fillu me njanë me përdorëm të regull, po një herë kom provu një me shoqërisë, më ka shty kurreshja kur i kom po një shumë të gëzushëm në efekt soj. Tash, që përdorë? Tash të marionën e përdori alo, po nuk është efekti njëjtë si kur në fillim. Tash të mariona përdoret vesa për mu qetësu, apo kupton. Unë e përdori borin, ekstazinë dhe kokainë. Sa viti ti tash? Tash i ka 21. Edhe qysh arrin me siguru buxhetin, mi ble këto lloj narkotike? Për një konsumus të londëve narkotike, ajo ko për qëllim gjithçysh me arrit me zet porët, edhe nuk është edhe shumë shtirë për me zet porët, se mbledh është 5-6 shok, 6 shok, i bojnë asë cëllë ka pak porë dhe e blejna për shumë të qatë londë që na dojna me përdo. Ko edhe plët njëra tjera që i zena për shumë nëse s'mujna, na se shok i bo bashka, vjedhja, diska, s'është problem veç porët mi gjithë gjithçysh dhe për me kalu ditën maseta, për këtën se masa nejta na më me ndodhe dhe naj problem maj manë se nuk i gjojna porët për me... Sa pare të duhen me siguru brenda mujit, për me kanë regull me këto substance narkotike që sa që i... Qërë ta shtim brenda mujit neve sot kos na dojnë, apo kupten, s'po di që ashtë i vrem me tjetë. Jo s'di, zakonisht, s'po di s'o me tonë. Nashta ata më nishën dojnë 2-3 mjerë. Mas pori ko shumë njëra për mi gjitë porët, po nëse nuk muna mi gjitë dikon bërgjë, nëse nuk muna dikon naj farfojt, a diçka mënyra vetë më është veç me vjedhë dikon. Rost jam është në nonën teme e kum vjedhë vetë, personalisht zingjirë du kotë, në vlerë 900 euro e kum shqitë. Edhe me që ato porët tana ju mënu me mojt vetën, apo kupten. Sa të ka dalë që të pare për me... Po në atë kohë na konë 3, nuk i na konë përdëru shumë të regullt për mi hargju me njëra, po kupten, 900 euro pa kanë të pru këtë qanë. Po në atë kohë na konë 3, nuk i na konë përdëru shumë të regullt, i na konë përdëru të regullt, po jo substancë av tira, dhe me thonë veç bori këna pi, atër na kanë dollë, dykën një muj me thonë lirësht, e kena qume që ato pare për me siguru marionën, dhe me thonë. Tash është tjetër, unë e përnej për vete, meru këshyri mi nëzirë porët për qëto ekstazi ma shumë, se kokaina është pak e shtrejt, nuk
s'kena na shumë budget për me përdor rregullisht kokainën, ekstazi, marion, këto janë pak ma shpeshta. Sa pare shpenzon për këto, sa është çmimi i këtyre substancave? Po për shembull, një ekstazi kushton 10 euro, ajo është i kokër. Ajo kushton 10 euro, marionën 5 euro, veç tash edhe në varet so dojna me marrë na, po këtën. Po kokainës shkon 100 e vërpjetë. E ku për gjeni me ble, ku për siguroni? Po atë është puna veç menja me të shku, ku veç një shëtitje me dojnë me botë ke me mora, po këtën. Nuk është problem për me gjithë. Një shëtitje me dojnë në Prishtinë, që është qytet apo në në qytetet vogla në Prishtinë, ku dush, më nësh me gjithë shumë blet, pa hu po, shumë e gjumë. Rana 10 minuta me dojnë në qytetin tonë, së do mës, po folje për qytetin tonë, për 10 minuta më nësh me gjithë. Kom provu me lonë, mas shumë të e kom lonë 2 muj, po mas 2 mujve pa ta fillu apet. Se qatër tana e kom një munges në sojë, dëqysh, mu ka do shumë kesh pa të, qatër më kanë rogë tana ato krizat të mdoja dhe ja kom fillu pra. Për momentin, raportet i kanë të mira, si me familje, si me shoqni, si kejtë, veç një kokër kanë morë vesh shpisë që jëm hi këty në rrugëve, edhe më kanë gjitë prej shpisë, edhe s'kom pos kontakt me ta një kohë. Tana jëm këthy prap, ju kom kërku folje, ju kom tregu që më nuk jam në këto rrugë, edhe në tash është në rregull. Ata besojnë që te e këndër? Po. Edhe u kom fakt që e kom dërprej, për tana i pa ta fillu atë. Qysh kanë reagu, kur e kanë kuptu që djallit tyne konsumon lagë narkotike? U konë e papretshme, e pabesueshme kështu edhe, se kam brit atën prej me e heq, po. Qysh e kanë marrë vesh? Qysh nuk kanë kuptu që ti je përdorus? Ju ka të regu dikosh për mua, po thënë. Së më kanë zonë mu kërkër që veç dikosh ju ka të regu për mua. Që jem të e përdor. Ju kanë thonë djoli ju është e përdor, falni me ta dhe kur jem shumë shpejt, kom bisedu me ta. Që kanë qenë reagime? Më kanë qitë për shpisë. Edhe s'ka pos në fa reagime ma të madha, po këpëten, shumë shkërë. Sa dhe të kena i ljarë familjes? Po dikoj nja 2 jo, ma shumë jo. Ku kena i? Kom nejt të shoqënia, që dërkën s'kom nejt nuk është shoqënish. Po, më ka ndodhë se policia më kanë zonë me substancë narkotike, më kanë dënu. Qështë ka dënu? Me gjithë, me tanaj më ka orë 250 euro dënimi për ta substancë. Që ma këtë zonë, marion. Atë kanë qunë stacion, atë kanë... Jo, po, në fakt po. Më kanë qunë stacion, e kom jep deklaratën, ta na i mas një mujve me thonë, s'ka shu as një muj, më kanë tirë. Gjykota? Ja, shumë kanë mojë. Edhe më kanë më thirë në gjykotë, e kom pagu dënimin 250 euro. Një mesazh kësha po shef për këta të rritë që jenë koreshtor me provu. Sa ata që jenë këtjoja ata e din vetë, po e ka një mesazh për ata që jenë koreshtor me provu, ju kësha lu që soma largë me nejtë prej këtyne punëve. Se herë dhe kur dhe, nëse fillimin keme post mirë, mbarimin nuk ka me kondi mirë nëse je në këto rrugë. E so nuk është dhonë, ma mirë më largu që tash. Këto ishin 2 rrëfime që 2 të rinj filluan të përdorin narkotik qysh në moshë të mitër, e sot janë të varur nga ajo. Moskujdesi i mjaftueshëm familjar, rritja numër të madh të rasteve të vjedhjeve, si dhe kujdesi i ulët në shkolla, i lë të lirë që shpërndarësit e tyre të jenë afër fëmijëve. Vetëm 2 muajt e parë të këtij viti janë arrestuar 276 persona në ndyshimin se kanë përdorur drogë. Sipas njohësve të çështjeve sociale, e gjithë kjo vjen si shkak i njohurive të ulta në familjet kosovare për drogat. Ka një njohuri
të ullt, të themi, ose një vedije të ullt, akoma pra nuk ka një huri sa duhet dhe vedisim sa duhet qoftë tek prindërit, familjet, sa i përket përdorimit të substancave narkotike, llojeve, pastaj karakteristikave ose simptomave të cilet mund të shfaqin fëmijët. Puna me familjet duhet të jetë po aq e rëndësishme sa edhe me fëmijët, për shkak sepse familja mbetet, domethënë ambienti familjar i cili është thelbësor në reintegrimin dhe rehabilitimin e rasteve të fëmijëve viktima me narkotik. Sigurisht që duhet një vedisim shumë i madh, mosha ndër vite ka filluar të ulet sa i përket përdorimit të narkotikëve nga fëmijët, kur tani më kemi domethënë edhe raste të fëmijëve 12 apo 13 vjeçar të cilët përdorin narkotik ose janë viktima të abuzimit me narkotik. Prindrit në momentin që kuptojnë, domethënë, që një fëmijë ka filluar ose është në stadiet fillestare të përdorimit të drogës, qoftë e kuptojnë përmes arsimtarëve, përmes vetë fëmia mundet me tregu ose përmes ndryshimit të rutinës në sjellje të fëmijët e tyre, atëherë është më rëndësi që mos të panikohen edhe mos të kenë qëndrime agresive ndaj fëmijëve, mirë po të pranojnë një fakt të tillë, sepse fakti që po e pranon atëherë ty të bën munal me kuptu më shumë problematiken, me kuptu pse ka ardhur deri te përdorimi, çka kanë qenë ato faktorë që do të ndihmonin prind që të rritin faktorët mbrojtës dhe të ulin faktorët të rrezikut të fëmijët të tyre. Simptomat kryesore që një fëmijë, për shembull, ose prindi mundet me i vrejt është ndryshim disponim, ndryshime në shoqëni. Domethënë, me ndryshimin e shoqënisë nuk tregon për ndryshimin e shoqënisë tre, fillon mungesa në shkollë, fillon me ra performanca e arritjes akademike, për shembull, fillon ulja e notave, fillon mos përqendrim, fillon të ciklit të disponimit, fillon mu ul. Atëherë është më rëndësi që prindi këtu të ketë shumë kujdes edhe të referohet te institucionet të përshtatshme në mënyrë që të eliminohen edhe faktorët e shëndetit tjerë mendor, për shembull, a është duke përjetuar në jankth ose në depresion për shkak të faktorëve të shumë që munden me qenë. Nëse eliminohen këto, atëherë sigurisht mundem ja atribu edhe fillimit të përdorimit të substancave narkotike. Gjithashtu, përveç njohurive të ulta familjare, në Kosovë nuk ka as ndonjë shërbim të caktuar që merret me fëmijët dhe prindrit. Nuk ka ndonjë shërbim i cili punon drejt për drejt edhe me familjen edhe me prind për sjelljen e tyre ndaj fëmijëve, dhe këta fëmijë fatkeqësisht shumë herë përfundojnë në rrugë, përfundojnë në rastet ku do detyrohen të vjedhen, ku detyrohen të, përveç një varësie që kanë të përhershme, shpesh detyrohen të përfundojnë edhe në prostitucion, për shkak që duhet të sigurojnë mjetet e tyre për të siguruar dozat të cilat ju nevojiten. E dim që është shumë e vështirë për familjen që ta pranojë, mirë, por në momentin që familja vendos ta dëbojë nga shtëpia, ai ka një adresë. Adresa veç dihet se ai do të përfundon sigurisht në dorën e personave të paautorizuar, të cilët do t'i keq përdorin këta fëmijë dhe do t'i vendosin në rrugë të cilat me vërtet asnjë s'kish pas qef me pa fëmijën e vet. Do të punohet në përshkolla, do të vendosen edhe kamerat sigurisë, sidomos në oborre, mirë po edhe të zgjatet orari sipas mundësisë, pasi që kemi bëjmë edhe me fëmijë 12-13 vjet, të zgjatet mësimi gjithë ditor, kur fëmia do të vjen nën kujdesin e prindit dhe do të mirret nën kujdesin e prindit mbrapa, dhe fëmia do të jetë i angazhuar gjatë tërë ditës në aktivitete mësimore. Emisioni Udhëve ka pyetur edhe Ministrinë e Arsimit në lidhje me programet që kanë për nxënësit që kanë filluar të jenë përdorues të drogave, gjithashtu për mekanizmat që i përdorin kur identifikohet një nxënës që ka filluar të merret me narkotik. Vetëm në afërsi të shkollave, në periudhën raportuese 2 tetor 2017 deri me 21 janar të këtij viti, Policia e Kosovës ka hapur 678 raste, prej tyre 153 raste në shkolla dhe rreth tyre, 18 raste brenda objekteve të shkollave, 68 raste në oborre të shkollave, 67 raste jashtë oborreve të shkollave, ndërsa 525 raste në perimetrin e zonës 350 metra jashtë shkollës. Gjithashtu policia ka arrestuar 198 persona të dyshuar për përdorim të drogave në afërsi të shkollave.
Mësimdhënësit janë trajnuar për të zbatuar kurrikulën e re, konkretisht të mësimdhënësit të edukatës fizike, sporte dhe shëndeti, të cilët janë përzgjedhur si trajner nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Janë trajnuar edhe për konceptin e shëndetit nga zyra Organizatës Botërore të Shëndetësisë në Prishtinë, e cila ka sjell ekspert ndërkombëtar. Por prapse me trajnime specifike vetëm për dukuritë negative nuk është mbuluar e gjithë Kosova. Petri Tahiri nga Qendra për Arsim e Kosovës thotë se shkolla duhet të krijojë mekanizmat kryesor që të identifikojë dhe të raportojë për persona që fillojnë të shprehin simptoma të tilla. Shkolla ka mekanizma ose do duhet të vëjnë funksion mekanizmat që rastet të cilat potencialisht mund të paraqiten brenda shkollës të fillojnë dhe të trajtohen me njëherë. Ideja është që secili mësimdhënës brenda klasës së tij apo të saj, në momentin që vren ndonjë simptom, ato janë të vërejtshme, lehtë të shihen shumë lehtë, duhet të raportohet. Do të thotë neglizhimi, ndoshta gatishmëria tek mësimdhënësit është jo në nivelin e kënaqshëm. Në anën tjetër, me dokumentet legjislative, ata janë të obliguar që të bëjnë raportimin e secilit rast që vren ose secilës simptom që vren në klasat e tyre. Mësimdhënësit do duhet të trajnoheshin se si të qasen me personat që janë të varur nga substancat narkotike. Nëse ka të tillë brenda shkollave tona, ose edhe vetë përdoruesve duhet të kemi një qasje shumë më të lehtë, sepse thjesht ne mund t'i bëjmë dëm shumë më shumë, një qasje jo profesionale mund ta stigmatizojë nxënësin edhe më shumë, ndoshta edhe ta shtyjë drejt braktisjes së shkollimit apo edhe ndukuri edhe të tjera. Safet Blaka nga Qendra Rehabilituese Labirint thotë se numri përdoruesve çdo ditë më shumë po rritet, ndërsa për të shqetësuese mosha që ka filluar të ndryshojë nga vitet e kaluara. Numri i përgjithshëm ne këtu në Labirint konsiderojmë numri i përgjithshëm i përdoruesve të drogave në Kosovë, sillet rreth 35.000 përdoruesi kanë përdorur drogë në herë në Kosovë. Këtu përfshihen edhe ata të cilët përdorin kanabis ose marijuanën. Pra mosha mesatare e fillimit të bëjmë një dallim, kur fillojnë për sipari herë të përdorin drogë. Pra është vitin e kaluar 16.2 vjeç. Prind shumë dukshëm mashkuj ma shumë se sa femra. Duke referuar databazës tonë, dikun rreth 7% janë femra të varur nga drogat. Nëse flitet për drogat e tjera ose eksperimentuese ose të marijuana, atëherë përqindja ndryshon, pra kjo përqindje 7% mbrin dukshëm ma lartë të femrat. Posaçërisht është interesant përdorimi i kokainës, posaçërisht këtu në kryeqytet, po jo vetëm në kryeqytet, po edhe në qytete tjera, që po shënon një rritje goxha të shpejtë. Kjo na bën me ushqetësu, pra kokaina është droga më e shtrejta e mundshme deri më tani, edhe ka probleme me përdorimin e kokainës. Në Kosovë nuk ka një qendër e cila është e specializuar dhe e cila është e krijuar që të merret me trajtimin dhe rehabilitimin posaçërisht, do të thonë vetëm me këto raste. Dhe është më se e domosdoshme që të hapet një qendër e tillë që t'i ofrojë këto shërbime. Krahas qendrës së tillë duhet të fuqizohen kapacitetet e institucioneve komunale, duke filluar në referim të këtyre rasteve, por edhe në trajtim ose rehabilitim. Ministri i Mirëqenies Sociale thotë se qendrat për punë sociale në kuadër të komunave janë të obliguara të ofrojnë shërbime edhe për persona që janë përdorues me narkotik. Kurse Vebi Mujku thotë se qendrat për punë sociale nuk janë të përgatitura mjaftueshëm për një problematik të tillë. Me ligj është e parapam që shërbimet, sidomos për personat e mitur, i përkasin vetë institucioneve që mirën me shërbimet sociale, komunat janë në nivelin më të mundshëm prej pas luftës së sot në ofrim këtyre shërbimeve dhe nuk ndajnë mjete, nuk ka ndonjë buxhet të ndomë për fillimisht për punësimin e punëtorëve që do t'i trajtojmë pastaj edhe mos flasim për hapjen e ndonjë qendre. Qendrat janë më së të nevojshme, sidomos qendrat e mëdha si Prishtina, Prizreni, Gjilani, Ferizaj,
peja aty ku përdoret pak më tepër, sepse këto janë edhe të njoftën si qendrat që përdoret, ka nevojë shumë që të ketë nga një qendër spaku, një qendër regionale ku do të trajtoheshin këto raste. Dhe në moment që edhe familja dorëzohet prej fëmijët vetë dhe nuk ka se çka t'i ofroj, sepse nuk është e përgatitur edhe familja t'i ofroj, atëherë mos ta dëboj në rrugë, për ta drejtoj te këto qendra dhe këto qendra do të kujdesen për mirëqenien e fëmijët edhe në të ardhmen. Keqpërdorimi me droga është problem i madh shoqëror dhe shëndetësor në mbar botën, nga se pasojat që dalin nga efektet e drejtpërdrejta dhe të tërthorta, nga kjo dukuri janë shumëfisht të dëmshme për vetë personin, familjen dhe shoqërinë në tërësi, si dhe ndikon në rrezikimin e sigurisë shtetërore. Keqpërdorimi i drogave në shoqëri gjithashtu ndikon në rritjen e të gjitha formave të kriminalitetit. Këto janë vetëm disa nga pika që qeveria e Kosovës i ka treguar në strategjinë kombëtare për parandalumin e narkotikeve 2012-2017, e cila parashë edhe krijimin e një qendre rehabilituese dhe trajtuese për këta persona. Por kjo qendër ka mbetur vetëm propozim në letër, me që ende nuk është ndërtuar në Kosovë. Vendi vetëm për trajtimin e këtyre rasteve në Kosovë mbetet Klinika Psikiatrike e Kosovës, që është në kuadër të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës. Ministria e Shëndetësisë ka qenë pjesëmarrëse aktive në hartimin e të gjitha strategjive kundër drogave. Strategjia e vitit 2009-2012, 2013-2017 dhe strategjia e vitit 2018-2022. Bartëse hartimit të këtyre strategjive për vite ka qenë Ministria e Punëve të Brendshme. Në vitin 2010 është hartuar dhe aprovuar udhëzimi administrativ për administrimin dhe përdorimin e metadonit për programe mbajtëse. Udhëzimi administrativ 10 thyje për 2010. Ky udhëzim ka pësuar plotësim ndryshim në vitin 2017, që është udhëzimi administrativ për administrimin dhe përdorimin e metadonit për programe zëvendësuese, udhëzimi administrativ 07 thyje për 2017. Ministria e Shëndetësisë ka pas në planet e saj, por edhe në strategjinë kundër drogave, që të ndërtojë një qendër për sëmundjet e varësisë. Ministria e Shëndetësisë e ka pasur projektin e gatshëm, por jemi në përpjekje të sigurimit të një trualli, lokacionit të përshtatshëm, që më së miri do të ishte që të jetë në hapësirat e Qendrës Klinike Universitare të Kosovës, thuhet në përgjigjen e Ministrisë së Shëndetësisë. Drejtori i Klinikës Psikiatrike thotë se krijimi i një qendre të tillë do të ishte shumë më efektiv sesa klinika ku trajtohen këta persona. Kapacitetet janë të kufizuar, ashtu si thashë edhe më herët, ndërsa brenda vitit ne trajtojmë rreth 100 pacientë, të cilët i nënshtrohen programe detoksikuese sipas protokolleve të klinikës. Po, ata që janë përdorues të rinj, çfarë trajtimi do duhet të merren dhe është klinika ju validuar që ata të fillojnë ta... Sigurisht se qendra për trajtimin e sëmundjeve të varësisë, e cila ka qenë parapanë të jetë funksionale veç vite më parë, në fushë veprimtarinë e saj ka pas edhe pjesën që ka të bëjë me parandalimin ose me preventiven, që do të thotë do të ishte një qendër që do të ofronte ekspertizën e vet në nivel kombëtar, në mënyrë që të ofroj programet të parandalimit në radhë të parë, pastaj edhe trajtimit ditor kryesisht dhe sigurisht në reintegrim. Në kuptimin e gjatë fjalës të drogat, kem pas pacientët të moshës 13 vjeçare, 14 vjeçare, të cilët kanë eksperimentuar me grupet e kanaboideve dhe me alkool, po e them, ose me benzodiazepine. Mirë, po me grupet e drogave të opioideve, që janë drogat të rënda, të them ashtu, kemi domethënë zakonisht grup moshat prej 20 deri 30 vjeçare, të cilat janë që përbëjnë numrin më të madh të përdoruesve. Një pacient i cili është i varur nga droga dhe duhet të vinë të marrë metadonin në Prishtinë nga Peja, po e them, ose nga Mitrovica, nuk është e leverdishme për te. Për shkak se ai pacient nëse i ka 5-6 euro në xhep në mëngjes, ai do të sheh mundësinë dhe do ta blejë në tregun e zi metadonin. Ai nuk do të vjen në Prishtinë për ta marrë dozën e vet ditore. Sa më afër shërbimit që të ofrohet këtyre pacientëve, ne i kemi nën kontroll këta pacientë. Në kuptim domethënë menaxhimit edhe të krizave të tyre, po edhe në kuptim të menaxhimit të problemeve të tjera të cilat ndërlidhen me këtë fushë.
Deri me tani ndoqëm rrëfimin e 2 përdoruesve të lëndëve narkotike, të cilët treguan se si kanë filluar t'i përdorin këto lëndë. Gjithashtu pasohet e kësaj nga njohës të çështjeve sociale. Por për një shisë të lëndëve narkotike, rritja e numrit të përdoruesve vetëm sa o lehtëson më shumë punën atyre. Në vazhdim mund të ndjekim intervistën me një shisë të drogës, i cili do të mbetet anonim. Ti si shqit si llojeve narkotika, më tregon çfarë lloj drogave shat, çfarë çmimesh kanë dhe kujt janë shat. Për asnjë gjë, i ki këtë llojet e drogave, që kush t'i lyp të one, nuk thom që së ja gjej, po mënona me bo ma të mirën për vetës. Ku i gjej? Ku i gjej këtu sana janë, shme thonë, shumë shpejt gjinë në droga këtu të na. Kosovë kom fjallën. Ashtë ma shpejt e gjonë një lloj drogës se diçka që është e gjendshëm edhe nuk më ne krym punë dikojna. Kush janë blerës të tu? Çfarë moshave janë? Ki pej 12-13 të naltë. 12 vjetë? 13, 14. Cëllën e ki konsumusin më të riu në sa vjeqare dhe cëllën e ki konsumusin më të vjetër që vjen blepët ti? Tonë janë ata të moshës tamë, që blenë fëmijëve one nuk kam nevojë me ushqim. Çka i thot 12 vjeçarëve? Ato në qëfëse vjanë të ona me lyp një konsulmus që i ka 12 vjetë, e largoj për vetës, se s'ka nevojë me kry të one. Nuk ja shat? Ja, a ka tjetër kush që nuk e intereson, për përfitimet veta e merr dikon qofë. A dëmë të që ju shesin 12 Po, ka gra që ju shesin. Gra? Po, ka gra, ka bura. Fëmijët e tyne e kanë bo si biznes familjar. Nuk e intereson që e merr një fëmijë 12 vjetë në qofë, ose 13. Se cilën lloj drogës që e kanë lyp, dikush është që ja shet. Pa morë parasysh moshën ose gjinin, si femën, si moshkët. Ka dhe femëna që vinë blejnë të ju? Normal. Sa profesorish në përqindja me femëna që... Edhe femënat si meshkujt, normal, e përdorin 50-50. Prej cilës mosh? 12-13 e përpirë. Çfarë çmime që keni? Apo në qysh sillen çmimet edhe sa është që i blerës bën që çka për me siguru paret marrë të ju? Varet, sa kanë ata buxhet, çaq i japim edhe na. Qofse kam pak, ju japim mall pak ma të keq. Qofse kanë më shumë kushte, më shumë pore, e marrin për aty në më të mirëtit. Për cilave vana kërësëshën që Kosovë janë, ti që i kjo? E ka muste mi. E ka muste. Nuk ka vend caktum ku nisët ose ku është një cakt përfundime, po vjen pe ka muste. A ka është që letë me një Kosovë drogat? Normal. Se cilë sa në letë. Në Kosovë mo, se u rritë numri i pirësve. U rritë numri? Po, edhe të u rritë non-stop ma shumë e ma shumë. Se nuk i, që me thonë, nuk kujdesën për të rritë tonë, se cilë e bëm për përfitimin e vetë. Pse e prish një fëmi, nuk i intereson atina. A i vesh këshyr me ikë ma shpejt. A më të regojnë sa brenda një mujtë arrim vlerë shumë parave me shqitë? Varet sa i aktiv gjatë ty në ditëve. Se ki do që vinë regullisht blenë, ki do që vinë ashtë që ne janë 2 ditë, ne janë 3 ditë, a më morin blevë ma shumë se ata që vinë çdo ditë. Në vlerë të parave sot i brenda një mujtë e ki qarkullimin ma të tullët edhe ma të lartë? Ka zula në varet sa jam aktivën, e ki pe 500 të nalë, dhe në 2.000, 3.000 në varet. Sa jam aktivën, 1.000, 2.000, 3.000. Që shetë brenda mujtë? Po, brenda mujtë. Ka ndodhë që mrena ditë e 500 nari këmë shqitë. Edhe shumicën është që sëjtë thonë 80% vesh për ty në unë ka në gjenistë femnërore. Që të bile. Që ka në me? Po, që ka në me ble. Kuj kanë siguru parët me ble? To është problemi tyna. Dikush e shetë vetën, ka una femna. Për me ordeq atë, me shkujt bojnë tjera sana, vjedhe.
po me ble ketë njerës, dhe edhe gratë e bura dolin shesin. Gratë, burat vetë, fëmijët e tyne, e kam bërë qyshtash, biznes familjar. Nuk jetë, qysh me thonë, dalën për tyne cila shitet ma shumë të fema, cila ma shumë të meshkët. Ketë njëse e ble, kalzova dhe ma herët, 50 është. Ki fema që i pin këtë lujet e drogave nuk ja vlen shej. Ki meshkët që i pin këtë lujet e drogave, po nuk ja vlen shej. Sa letve kanë persona si ty që shesin drogën, të qasin zanцave rreth shkollave, sa ka siguri rreth shkollave që... As pak ish. Për aty në që ka siguri është numër shumë i vogël. Se janë do prind që ju rinë ma ofër fëmijëve vetë, ma nga tyne, ma i këshyrin, si qa bojnë, ku janë. A ka ndonë herë policia me në zonë? Pa më dhe. Shqiptu si të përdorë? Pa më të përdorë më kanë zonë. Sa herë? Se moj ma, ka ndonë shpesh. Edhe? Qka kanë ndërmarë nga i teje, që shënë? Jo ku më zhduk. S'ka mujtë më zonë të shka që mujnë më botë do muve. The që droga është në rritje? Shumë është në rritje, në ekstrem. A menon të që kemi ndërprej një dite shqitin e saj, përdorimin e saj? Kur hesh, se me ndërprej, se kom njët as me nalë, bile, se kom mujtë ku me shqit. Vesh, a kom me shqit, a kom ku ble. A ke pas probleme në jarë me na ikon me shqit stjerë, shkaku klientave, shkaku? Ja, me qfartë. E kem zonat e ndome, ku kështë të këshet. Sa klienta i kitesh? Sa dush. Ku më në numëran të klienta, që të ditë e ma shumë poritet numëre i tyne. 10, 20, 50. Më i me thonë para dite që më vinë, sa e pini kafe më vinë që atëherë, 50 vejtë në ashtë. Vetëm me nxez, çdo ditë ndodh dhe 50 veta më të gjatë ditës? Më ndodh, po. 50 s'po thujmë, vesh janë 20-30 po. Rrëfimi i këtij të riu, shpërndarës i narkotikëve, duhet të jetë shqetësues si për organet e rendit, ashtu edhe për familjet kosovare. Në vitin 2016, nga policia e Kosovës janë arrestuar 156 persona, nga mosha 14 deri në moshën 18 vjeçe, për përdorim të lëndëve narkotike. 302 persona nga mosha 19 deri në moshën 21 vjeçe, si dhe 588 persona nga mosha 22 deri në moshën 35 vjeçe. Këto shifra vetëm janë rritur në vitet në vazhdim. Në vitin 2017, 308 persona janë arrestuar në ndyshimin për përdorim me narkotik nga mosha 14 deri në moshën 18 vjeçe, ndërsa 436 persona nga mosha 19 deri në 21 vjeçe, ndërsa 828 persona nga mosha 22 deri në moshën 35 vjeçe. Kurse në vitin 2018, 396 persona që dyshohet për përdorim të drogave kanë qenë nga mosha 14 deri në moshën 18 vjeçe, 550 nga mosha 19 deri në moshën 21 vjeçe, si dhe 1220 persona nga mosha 22 deri në moshën 35 vjeçe. Nga këto raste prind Prishtina me 766 persona të arrestuar, Prizreni me 337 persona, Ferizaj me 298, Peja me 185, Gjilani me 191, Gjakova me 119 raste, Mitrovica Jugut me 170 raste, si dhe Mitrovica Veriut me 63 raste të arrestuar për përdorim me narkotik. Policia në rast se takohet e takon personat të tillë, do të thonë në posedim substanca narkotike, trafikimi është vepër edhe më e rëndë, posedim, atëherë këta persona natyrisht arrestohen, konsultohet prokurori dhe përcjellët lënda në prokurori. Këta persona nuk folin. Lënda vazhdon pastaj në procedurë të rregullt dhe këta persona dënohen. Nganjëherë qytetarët janë të pakënaqur për arsye se japin informatë, shohin se personi arrestohet dhe pas një kohe shohin prapë të lirë, por procedura vazhdon. Dhe këta persona pas një kohe gjithsesi do të përgjigjen përpara drejtësisë, por nuk ka mundësi, janë rastet e caktuara kur këta persona ndalohen, ndalim policor për 48 orë ose vazhdon paraburgimi për vepra më të rënda. Asnjë sasi e posedimit të substancës narkotike nuk është e lejuar në Kosovë. Posedimi nuk është e lejuar. Prej 0 deri në 3 gram, në qoftë se dikush haset në bazë të kodit aktual, dënimet mund të jenë deri në 1 vjet ose
me gjobë për herë të parë. Kush haset për herë të dytë, që është përsëritës, ose sasia më shumë, atëherë dënimet janë shumë më të larta. Për prokurorin e prokurorisë speciale të Kosovës, Syl Hoxha, përveç dënimeve që duhet të fillojnë të ashpërsohen, organet të rendit duhet të jenë më efektive. Në vitin 2018, nga prokuroritë themelore të Kosovës, si dhe prokuroria speciale, kanë procesuar 2527 kallëzime penale me 3327 persona të përfshirë në këto vepra penale. Ndërsa gjatë vitit 2018, gjykatat kanë marrë 422 vendime ndaj personave të akuzuar për veprat penale të drogave, prej të cilëve janë 24 hudhje të aktakuzës para shqyrtimit gjyqësor. 385 të akuzuar janë shpallur fajtor, 4 të akuzuar janë liruar dhe 9 aktakuza janë refuzuar. Kurse gjatë vitit 2018, prokurorit kanë parashtruar 10 ankesa ndaj vendimit të gjykatës, prej të cilave 15 ankesa mbi lartësinë e vendimit. Po shoqëroni, duke patur parasysh peshen e këtyre veprave penale, unë konsideroj se gjykata duhet të jenë më të ashpra në shqiptimin e dënimeve, se shqiptimi i dënimeve më të ashpra dhe pra me dënime më të larta, sigurisht se do të kishte edhe parandalimin e këtyre vepra, se këto vepra janë me dijet e me pasoja të rënda edhe për përdoruesit edhe për rrethin dhe për gjithë të tjerë. Qafë në përdorues ose në sasi minimale mund të tolerohet mirë, po megjithatë dënimet me gjobë në këto raste konsideroj se nuk do duhet vinin në shprehje fare. Edhe nëse ka para pa lizdon, si pa i ka para pa edhe dënimin me burg, kështu që mu më thamë, me qëllim të parandalimit këtu duhet të ashpërsohet politika dënimeve. Sa po jam ligjens të organet e ndjekjes këtë rast, sepse në bazë të intervistuarve tonë qasja është e letë në një shëtitje në një park, këtë qasje në një shpërndarës të drogës që mund të bleshtë të ti. Sa po arrin që... Une besoj që edhe këtu ka vend për një angazhim më të madh, për një suqelësi më të madh nga ana e Policisë Kosovës. Megjithatë këtu duhet të jemi më suqel sepse duhet të luftohet këtë dukuri. Se përndryshe që ka marrë për masa paka shumë shqetësuese në të gjithë të dimë, edhe si qytetar, edhe si prind, po edhe institucionet e dinë se rinia jonë, të rritë tanë, një pjesë mjaft madhe janë duke e përdorur lëndë narkotike. Sipas kryetarit të gjykatës së apelit, Hasan Shala, institucionet e drejtësisë duhet të marrin vendime sa më të lartë për personat të cilët zinen duke shpërndarë drogë. Ai thotë se institucionet e drejtësisë duhet të shpallin luftë narkotikëve. Sa përket dënimit me gjobë, edhe duhet bërë dallimin e konsumuesit të drogës dhe ata që cilët e shpërndarin drogën. Sa përket konsumimit të drogës, sa unë jam në djeni, nuk është vepër penale dhe nuk mund gjykohet një person pse ka përdorur drogën. Mirë po, gjykohet edhe vepër penale është gjithmonë kur blerja, posedimi dhe shpërndarja e drogës është e sankcionuar me kodin penal. Dhe për këtë vepër penale parashihet dënimi me gjobë dhe me dënim burgu prej 2 deri në 8 vjet. Sipas disa statistikave e kemi në rritje përdorimin e drogës, sidomos tek të rinia, sidomos tek fëmijët të quaj ashtu në moshën 18 vjeçare, është në rritje përdorimi i drogës, prandaj duhet me pas kujdes dhe duhet jemi të vigjilent të gjithë. Duke filluar nga hetuesit policor, prokuroria, po dhe gjykata, që dënimet t'i shqiptojmë ne edhe si preventiv që mos të bëhet shitja aq e lirshëm, por t'i ndjekim dhe t'i gjykojmë dhe t'i arrestojmë gjithë ata personat cilët bojnë shpërndarjen e narkotikëve. Gzim Shala nga Instituti Kosovar për Drejtësi thotë se edhe pse ka veprime të prokurorisë dhe gjykatave, kjo nuk është pasqyrë saktë e luftimit të shpërndarjes dhe përdorimit të drogave në Kosovë. Ai kritikon dënimet e ulta që po shqiptojnë gjykatat në Kosovë, ndërsa sipas tij shqetësuese mbeten dënimet që shqiptohen me gjobë. Sipas Shalës, këto dënime nuk kanë efekt vetëdijsues dhe ndalues të kësaj dukurie. Mirë po, në asnjë rrethon nuk mund të themi se numri madh i aktakuzave
numri madh i kryerësve që ndjekën pasqyron edhe luftën reale kundër kësaj dukurie. Mirë po, në këtë drejtim mund të themi se mungon ajo qasja në luftimin dhe ndjekën e kryerësve të veprave penale, të cilat janë baza e shpërndarjes së rrjetit të drogave. Për këtë arsye ne shohim numër jashtëzakonisht të madh të kryerësve të veprave penale që ndiqen dhe akuzohen për këto vepra penale, mirë po shohim se dukuria vazhdon të rritet. Këto unë mendoj se janë dy probleme. E para është ajo që thash në fillim se edhe pse kemi një numër të madh të personave të cilët janë akuzuar dhe dënuar për droga, nuk është hetuar dhe nuk është ndjekur baza e rrjetit të shpërndarjes. Për këtë arsye, i njëjti mund të hasë edhe nëse shkon në burg, mund të hasë probleme me droga edhe atje. Do thotë drogën e ka të qasshme edhe brenda burgjeve. Madje ka dalur se droga është gjendur edhe në burgun e sigurisë së lartë në Dyz. Fakti se i shqiptohet një dënim me zgjob nuk nënkupton në asnjë formë se me të njëjtin është arritur qëllimi që ai të largohet nga kryerja e veprimtarive të tilla. Kosova llogaritet njëri nga vendet me popullsinë më të re në rajon, ndërsa nga njohësit të çështjeve të sigurisë, Kosova shihet si vend tranziti për lëndët narkotike. Andaj, institucionet e sigurisë, ato të arsimit dhe qendrat për punë sociale do të duhet që të punojnë në sigurinë e të rinjeve kosovar, shtimin e aktiviteteve arsimore e edukuese që këta të rinj të kenë mundësi më të vogël që të bien në duart të trafikantëve të lëndëve narkotike. Të dashur miq, ju ndoqët ulumtimin dhe rrëfimet ekskluzive të dy përdoruesve dhe një shitësi të lëndëve narkotike. Ne shpresojmë që institucionet e shtetit të fillojnë sa më parë ndërtimin e një qendre rehabilituese për këta persona. Gjithashtu institucionet e drejtësisë të jenë sa më vigjilent ndaj këtyre rasteve për një vend sa më të sigurt për të rinjt tanë. Dënimet me gjoba dhe mos bashkëpunimi shkollë, familje kontribon më së shumti në rritjen e kësaj problematike. Të dashur miq, kaq për këtë javë nga emisioni Udhëve. Për të informuar rreth temave të emisionit, pëlqeni faqen e Facebookut Udhëve RTK. Mos harroni të na shkruani në udhëve@rtklive.com ose na kontaktoni direkt në numrin 045 145 222. Ne do të jemi Udhëve.